Familjarët e Gërdesit për shkallëzojnë kërkesat e tyre për të vënë në vend drejtsinë. Pas dërgimit të çështjes në gjykatën kushtetuese, shoqata e familjarëve të viktimave të Gërdesit ka protestuar në seancën e radhës në gjykatën e Tiranës dhe ka paralajmëruar proteste mërkurën për paragodinës së kryeministrisë. Pak minuta pasi kryesuesi i gjykimit i nxori jashtë salle, ku familjarët mbanin në duar një banderol me parullën Neni 342, gjykimi pa ndërprerje çdo ditë, Feruzan Durda, përfaqësuesi i familjarëve të viktimave, deklaroi: "Duke marrë shkas nga zvarritjet e procesit të gjyqësor për Gërdecin, ne familjarët e viktimave jemi të irrituar dhe kemi ardhur prapë pranë gjykatës së rrethit Tiranë për t'i rikujtuar gjykatës që gjyqin e Gërdecit, asaj tragedie aq të madhe, duhet që ta zhvilloj për ditë. Këtë gjë e kemi kërkuar edhe para disa muajsh, e cila nuk u zbatua dhe çoi në lirimin e të pandehurve. Ne kërkojmë me këmbgulje që të zhvillohet gjykimi pa ndërprerje për çështjen Gërdeci. Ditën e mërkur, në orën 12:30, ne i ftojmë gjithë qytetarët e Tiranës, si bashkohen banorëve të Gërdecit edhe punëtorëve të Gërdecit, një protestë përballë kryeministrisë për gjithë premtimet që zoti Berisha ka bërë para 3 vjetësh dhe nuk janë mbajtur. 3 ditë më parë, avokatët që përfaqësojnë interesat e familjarëve të viktimave të Gërdecit dorëzuan në gjykatën kushtetuese çështjen e nisur nga kërkuesit Rogers Durdaj dhe Alketa Hazizaj kundër të akuzuarit Fatmir Mendiu për veprën penale të plagosjes së rënë nga pakujdesia. Afro 2 vite më parë, gjykata e lartë pati hedhur poshtë kërkesën e tyre, duke vendosur mos fillimin e procedimit penal ndaj Mediut, i cili gëzonte imunitetin e deputetit.